Nga krye qyteti serb erdhi në Prishtinë me porosit e njëjtë. Presidenti i Slovenisë Borut Pahor ka kërkuar nga drejtuesit e shtetit që të respektojnë të gjitha marrëveshjet e arritura me Serbinë në kuadër të dialogut. Ai u prit nga homologja e tij presidentja Vjosa Osmani, derisa në konferencën për media theks të veçantë i dha formimit të asociacionit të komunave me shumicë serbe. Ne vam povem, dragi prijatelji. Edhe ne Beograd kam thënë edhe herën e kaluar këtu në shosi rrugtim për përforcimin e besimit që të implementohet në marrëveshjet e arritura. Marrëveshja mes Prishtinës dhe Beogradit ishte po ashtu për krijimin e asociacionit të komunave me shumicë serbe. Unë kam thënë edhe Osmanit që të gjendet një zgjidhje që të arrihet kjo marrëveshje. Unë nuk e di nëse ka alternativa, por derisa nuk ka propozime nga palët, vlen marrëveshja e arritur më parë. Derisa presidentja Osmani kundërshtoi se ky asociacion nuk mund të formohet, pasi është në kundërshtim me kushtetutën. Ajo marrëveshje bie ndesh me rendin kushtetues të Republikës së Kosovës, sepse gjykata kushtetuese ka gjetur 23 shkelje të kushtetutës son në atë marrëveshje. Dhe për shkak se në sistemin ton juridik dhe jo vetëm në tonin, por të gjithë Evropës, marrëveshjet e tilla nuk janë asnjëherë mbi kushtetutën. Presidenti Sloven është përgjigjur edhe për përplasjen e fundit me Serbinë rreth njohjes së Kosovës. Slovenia dhe Serbia sa i përket Kosovës kanë qëndrime të ndryshme. Ne këtë shtet e kemi pranuar, Serbia nuk e ka pranuar. Mendoj që kjo deklaratë ishte tendencioze, por ajo që është, është një ripërsëritje asaj që ekziston. Por unë edhe në konferencën e Beogradit kam thënë që nuk duhet të rrezikohet perspektiva evropiane dhe të kërcënohet siguria. Shefi i shtetit sloven bëri të ditur se në samitin e 11 të procesit Brdo-Brioni, do të flasim për tema si për shpejtimi i negociatave për shtetet që kanë statusin e kandidatit për antarësim në bashkimin evropian.